në detaje një peticion të elitës intelektuale shqiptare. E kemi në këto momente në ekran dhe fokusomi pak më konkretisht për që bën bënë fjalë. Elita intelektuale shqiptare, peticion amas, pra së parë i amas, por dhe disa institucioneve tjera, largoni sharlatanët që po vrasin gjuhën shqipe nga ekranet. Një grup intelektualesh nga më të rëndësishmit në vend, ku rëndite në regjep qosja Bamir Topi, Gjevat Loshi, Pëllum, Gjufi, Fatos Tarifa e shumë e shumë të tjerë. I kanë kërkuar amas pra autoritetit të medjave audiovizive që të ndërhyjë në një fenomen që po shikot në ekranet shqiptare. Në këtë dokument theksohet, Me këto peticion, ne, një grup studiuesish, intelektualësh, studentësh dhe qytetarështë të tjerë, shumë të shqetsuar për cilësin e medjave audiovizive dhe respektimin e informacionit shkencor, dëshirojmë t'ju drejtohemi me një kërkes të rëndësishme dhe urgjente. Nivelli ullët i informacionit shkencor në një pies të medjave tona, promovimi djeve amatoreske, i një etimologjie vulgare dhe sharlatanizmi, kanë kryuar një situatë alarmante. Disa studio televizive janë këthyrë në platformë për individ të papër nga në shkencore, të cilët promovojnë i denë se Shqipja është gjua me lashtë në botë dhe nëna e të gjitha gjuve, se të gjitha gjuve të botës shpjegojnë me andër Shqipës, se ajo është gju e natyrës, se kjo gju nisë me fileset e njërzimit edhe tjerë, formulimet tila, nuk kanë asgjë shkencore dhe si të tila, kultivojmë psikoza të sëmure të rezikshme në opinionin publik. Institucioni që ka për detyr të ruaj publikun nga informacionet e gabuara të dëmshme dhe të rezikshme thuet në dërtira në këtë peticion është ama. Këj institucion i ka të përfshira në statutin e vetë këtë detyr dhe këtë përgjësim në pikën parimet themelore për veprimtarin e transmitimit e audiovizive për mes garantimit të së drejtës e informimit dhe respektimit të standartit letrar të gjuhës Shqipe. A mund të lejohet për baltje figurave me kontributu shquar në fushën e albanologjisë, si ajo e profesore që nëmë qabejt të njohur në nga shkenca albanologjike. Kryohet për shtypja se mediat dhe disa prej e personove të ftuar për e tyre duan të kryoj në një shkencë shqiptare që i kundër vjetës saj botrore Uh, ku në bën qesha rak pra në sy të botës, uh, thuet ndër të tjera në këtë peticion. Ky zhvillim, ky peticion gjendet i plot, në faqet uh, 18 dhe 19 uh, të gazetës uh, tema, në bandatën e sotme, pra 19. shkur 2024, dhe i drejtojt ku vendit të Republikës Shqipëris, Ministrisë Arsimit, Agencis për Media dhe Informim, Agencis Komtare të Shqyris Informacionit dhe Autoritetit të Medjeve Audiovizive pra Amas. Po ashtu, Uh, si që e shojmë në këto omente, janë dhe mbështetësit e peticionit. Jo thjesht djetra, po dhe qindra intelektual, si që bërëm e dhja në dërë tjerë, Regep Qosja, Bamir Topi, Fatos Tarifa, Ksenofon Krysafi, Gjevat Loshi, Pëllum Gjufi, Emil Lafe, Aristotel Spiro, Ramime Mushaj, uh, Gjovalin Shkurta e shumë të tjerë, por edhe uh, intelektual të tjerë të fushave nga mëndryshme, apo edhe student, si që thuaj. Pra kështë, Uh, peticioni drejtuar uh, Amas largoni sharlatanët që povrasin gjun Shqipe nga ekranet. Uh, elita intelektuale shqiptarë drejton këtë peticion.